Eu e o primo. Se po e bëjmë këtë. A Elena do ta bëjmë të lojën apo jo? Se kjo është loja jonë që duhet ta bëjmë tani. Ne e kemi vendosur. Ça mund të bëjmë shumë të botës. Duhet kthyesh kështu. Je 1 2 3. Po e majte dorën aty ti ç'a bëm? Mos fut pash zoti, mos fut. Mos.